Familja Naim Murselit a e kanë braktisur gjë djalin e tyre? Sepse flitet që ata e projetojnë në Suedi, larg këtij, ndërsa ai është në Kosovë në Burg, duke pritur që të dalë vendimi përfitimtar. Edhe pse babain e tij e kemi parë të dalë në 2 apo 3 herë në media për të folur rreth kësaj çështje, ai në asnjë moment nuk e ka mbajtur anën e të birit. Mos vallë kjo është edhe një shenjë braktisje që ata i bëjnë atij duke mos dalur më fare në publik gati një muaj? Kujtojmë këtu që Shaban Murseli, për daljet e ti, nuk ka pranuar asnjëherë pafajsin e djalit të ti, Naim Murselit. Shabanin, ndër të tjera, ka thënë që nuk e di sepse e ka bërë dhe pse ka dyshimet e ti. Kujtojmë këtu që Shaban Murseli ka qenë tepër i tronditur si çdo familjar që mund të mësoj se çfarë ka bërë djali me ishnusin e ti. Këtë vepër kaq të madhe që Naim Murseli bëri me Liridonën një muaj më parë.